أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالندريمة ذلا دريمة إتاكم الله عز وجل صلوات الله سلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل قوم بتا familjen e tij, shokët e tij sinqert besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim që kjo fe e bekuar e Allahut Azza wa Jall në tërësi është fe e vlerave, e gjërave madhështore. Dhe se kjo fe e Allahut Subhanahu wa Taala i ka dhënë vlerë dhe pozitë veçantë dijes edhe kërkuesve të dijes. Andaj, mu për këtë arsye, urdhri i parë që ka ardhur në Kur'an ka ardhur Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Pra, lexo me emrin e Zotit tënd i cili të krijoi. Dija ka pozitë edhe vlerë të madhe dhe të veçantë te Allahu Azza wa Jall, edhe se Zoti Xhallahu Ala i nderon dietarët dhe i do ata, nga se i ka bërë ata trashëgimtar të pejgamberëve. Dhe normalisht nuk ka fatkeqësi më të madhe për muslimanët pas vdekjes së pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall se sa vdekja e ulemave. Dhe shejtani i mallkuar gëzohet më shumë për vdekjen e një dietari se sa vdekjen e 100 adhuruesve, por që nuk kanë qenë dietar. Andaj shpesh i gjejmë njerëzit sa i kanë njerëzit e dijes në mesin e tyre, sa i kanë dietarë gjallë dhe prezent, shumë pak prej tyre u adin vlerën, i vlerësojnë, i çmojnë dietarët edhe marrin dije prej tyre. Dhe pas vdekjes së tyre apo me rastin e vdekjes së tyre, fillojnë njerëzit një farfolme të ndinë keqardhje edhe të kukasin se pse nuk e ditën vlerën sa ke ki njeri dijes mesin ton edhe sa ke ki dietar në mesin ton. Andaj Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam na kanë treguar që dija dhe dietarët kanë vlerë dhe pozitë veçantë te feja e Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Bile ata janë kandilet ndriques të kësaj dunjaje me diturinë e tyre të çmuar. Dhe normalisht që vdekja e tyre është një fatkeqësi e madhe, një sprovë e madhe për besimtarët kur dohonën largohen dietarët duke vdekur dhe se dituria me largimin e tyre shkon me ta. Andaj të duam njerëzit e dijes, të përkrahim sa i kemi afër vetes dhe gjallë, të duam dietarët, të përkrahim të marrim dije prej tyre, pra sa janë duke frymëruar në këtë botë. Hadithi i radhës flet konkretisht për këtë çështje. Dhe më së miri na tregon gjërat i dërguar i Allahut Muhamedi alayhi salatu wasalam në hadithin e vërtetë që ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në Sahihun e tyre, nga sahabiu i nderuar Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, i cili thotë se e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thënë: Inna Allah la yaqbidu al-ilma min an-nasi intiza'an. Allahu Azza wa Jall nuk e hjek diturin, nuk e largon diturin nga mesi i njerëzve në mënyrë të menjëhershme, pra për një herë. Walakin Allah yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Pra Allahu Azza wa Jall e largon diturin, pra nga mesi i njerëzve me largimin e dietarëve, me largimin edhe vdekjen e njerëzve të dijes. Derisa thot pejgamberi alayhi salatu wasalam la yabqa aliman fil ard, derisa të mos ketë ngelur dhe mbetur gjallë asnjë dietar, pra në fytyrë të tokës vazhdon kështu vdekja e ulemave edhe njerëzit nuk mërziten as pak. Pastaj thot njerëzit i marrin si dietar, si prisë të tyre në dije, shkencë, hoxhallok edhe kështu me radhë, thot ruusen juhala, i marrin pra si dietar njerëzit që janë gjahila, ignorant, s'kan dije as për veti, edhe pse pretendojnë dhe mendojnë se janë dietar e as pak s'kan të bëjnë me dije dhe janë shumë larg dijes së mirëfillt. Thot pejgamberi pasaj kur ata i pyesin ata gjahila, ignorant, ata pa kuni far turpi, pa kuni far marrë, pa kuni far përgjësie, japin gjevab, përgjigje, fetva, pa kuni far dije. E japin atë nga hamendja dhe nga varësisht nga intervalet kohore dhe interesat kohore. Pastaj thot, ata kanë humbur vetvetet e tyre dhe po ashtu do t'i çojnë të tjerët me humbje me fetvat e tyre.
Pra me fetvat e tyre, do humbin veten e tyre, edhe ato fetva të cilët I marrin ata që I kanë pyet, pra do të llogariten dhe do të humbin edhe ata pra me fetvat e tyre. Për të arsye të shfrytëzojmë njerëzit e dijes, dietarët, shkencëtarët e mirëfill të cilët I kemi gjallë, të cilët I kemi shëndosh të mirë dhe të cilët frymojnë e këtij derisa vjen momenti që edhe ata të shkputen nga kjo botë edhe të vdesin, nga se vdekja e dietarëve pra është çështje e zakonshme dhe ndoshta nuk kalon muji apo viti që nuk vdes ndonjë prej dietarëve dhe kjo sproveron fatkeqësi e ron për ummetin tonë dhe për njerëzit në përgjithësi, nga se prezenca e dietarëve është e begatshme dhe se Allahu Azza wa Jall I ruan njerëzit, pra edhe e ruan këtë dije të çmuar përmes dietarëve. Për arsye, pra pesha dhe vlera e dietarëve në Islam është e madhe shumë. Atëherë disa pi dietarëve kanë thënë që dietarët me vdekjen e tyre, pra edhe nëse lën trashëgimi dinë e tyre, mirë po kjo njëherët njëkohësisht është humbje e madhe për besimtarët, edhe pse ata ndoshta mund të kenë lënë libra edhe shkrimë edhe ligjrata edhe kështu me radhë. Për këtë arsye, besimtari musliman I shfrytëzon njerëzit e dijes duke përfituar prej tyre. Andaj Allahu Azza wa Jall e ka nderuar krijesën njeri, duke pajisur atë me logjikë të shëndosh, me mendje e cila përfiton dije të begatshme, dije të mirë. Dhe se urdhri I parë që ka zbrit në Kur'an, pra ka zbrit me kërku dije, dhe urdhri I parë që ka zbrit me njoh Zotin, ka zbrit me kërku, pra me njoh Zotin me dije, pra fa'lam annahu la ilaha illallah, nga se kanë thënë ulemaja, pra men kana billahi a'raf kana billahi akhwaf. Ai I cili e njeh më së miri Zotin, ka dije për Zotin, emrat e Zotit të bukur, cilësitë e tij të larta kështu me radhë, ai më shumë të I friksohet Zotin, nga se e njeh më së miri edhe më së shumti Allahun Azza wa Jall. Andaj e lartë është dhe shmuar pozita e dietarëve të devotshëm në fenë Allahut Azza wa Jall. Ulemaja kanë thënë se dietarët janë drejtuesit e errësirës dhe janë trashëgimtarët pra e profetëve, për shkak se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكن يورثوا العلم. Pejgamberët e Allahut nuk kanë lënë trashëgimi as dinar as dirham, por kanë lënë trashëgimi pra dije, dhe se dietarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Allahu Azza wa Jall njerëzit e dijes, dietarët I ngrit në grada të larta si këtë botë ashtu edhe botën tjetër. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Mujadala ayatin 11: "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allahu Azza wa Jalla ata që kanë besuar I ngren në grada të larta, ndërsa atëve që I ka dhënë dija Allahu Azza wa Jall, ata do të ngrihen grada pra më të larta se të tjerët. Pra janë të veçuar njerëzit e dijes, besimtarët që kanë dije dhe shkencëtarët që kanë dije. Në një ajet tjetër Allahu Azza wa Jall në surën Zumar ayeti 9, pra e bën një pyetje dhe thotë: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab." Dhe thuaj Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a është e drejtë të krahasohen ata që kanë dije me ata që nuk kanë dije? A janë të barabartë ata që kanë dije dhe ata që nuk kanë dije? Thotë Allahu më të vërtetë vetëm ata që kanë logjik të shëndosh e kuptojnë drejt këtë çështje, pra din me dallu njërin që ka dije edhe njërin që nuk ka dije, apo din me dallu këtë çështje dhe këtë mesele. Dietarët e sinqert janë njerëzit që më së shumti I friksojnë Allahut Azza wa Jall, nga sa ata e njohin më së miri Zotin Xhella Wala. Ata janë njerëzit më të përkushtuar në Islam se sa kushdo tjetër. Ata janë shembulltyra e jon. Ata bëjnë vepra të mira në saje të dijes së madhe që I ka dhënë Allahu Azza wa Jall, dhe kjo dije dhe këto vepra u arrënjosin atyre besimin thellë në zemrat e tyre. Allahu Azza wa Jall I ka përshkruar njerëzit e dijes dhe dietarët në Kur'an duke thënë në surën Al-Fatir ajeti 28: "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Më të vërtet Allahut Azza wa Jall pra I kanë frikën nga robrit e tij vetëm dietarët, pra ata që kanë dije. Andaj besimtari musliman I ndjek dietarët, nga se ata janë që I këshillojnë njerëzit për të adhuruar Zotin Xhella Wala, I këshillojnë njerëzit për të zbatuar urdhët e Allahut Azza wa Jall dhe I këshillojnë njerëzit të larguan nga çdo gjë që e i dhënë Allahu Azza wa Jall. Nga se Allahu Azza wa Jall ka garantuar ruajtjen e dijes pra përmes dietarëve, dhe po mos të ishin pra dietarët normalisht që
dija kish me qenë më e mangët dhe njerëzit kishin me qenë pra më të mangët në raport me dije apo në kërkimin e saj. Andaj Allahu Azza wa Jalla ka rujt këtë islam, këtë fe me dërgimin e pejgamberve, dietarëve edhe kështu me radhë, derisa pra të vendoset pra të vjen të afrohen shenjat e kiametit, pra ashtu do djene kjo dije pra me ignorancën e shtimit të njerëzve të cilët pretendojnë se janë dietarë, pretendojnë se janë njerëz të dijes, mirë pra realisht janë larg dijes. Për arsye, dietarët i kanë ndarë njerëz në tre grupe: alimun, jahilun, edhe jahil murakkab. Dietar, njeri ignorant, edhe njeri ignorant i difyshuar, i keq. Të parën e dytën po e dim, i treti është ignorant nga se nuk e din që ai nuk ka studit edhe nuk ka dije, por pretendon që ka dije edhe jep fetva duke deviju veten e vet, e shkatërru veten e vet edhe duke i deviju të tjerët njerëz që e marrin atë çështje. Andaj me humbin e dietarëve njerëzit kanë humbur margaritare të çmuara, thesara të çmuara. Për arsye kur dietarët pra largohen alarmuan muslimanët se janë afruar shenjat e kiametit, ditës së gjykimit, dhe kur dietarët largohen njerëzit janë në rrezikshmëri që ta humbin rrugën e drejtë. Për arsye ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasalam në hadithin që ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, thotë pejgamberi alayhis salam min ashrati saa, prej shenjave të ditës së kiametit, ditës së gjykimit është largimi i dijes edhe shtimi i ignorancës, i jahilietit. Për arsye pejgamberi alayhis salam ka këshilluar popullin e tij që të ketë kujdes nga kjo sprov, edhe normalisht të kushtojnë rëndësi dhe vëmendje të madhe pra njerëzve të dijes edhe dietarët. Ebu Umama radiallahu anhu ka thënë në haxhin e lamtumirës, pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë: merrni dijen përpara se ajo të hiqet nga mesi juaj edhe të ngritet lart te Allahu Azza wa Jall. E pyetën njerëzit pejgamberin Allahu si do të ngritet dija nga mesi njerëzve. Pyeti një pranishëm, pra tha pejgamberi sallam, dija do të largohet me largimin e barzëve të saj, pra me largimin e njerëzve të dijes edhe dietarët. Hadithin e ka shënuar Imam Ahmedi në Musnedin e tij. Kurse Abu Darda ka qenë mësuesi në qytetin e Damaskut, ai ka këshilluar njerëzit për kërkimin e dijes, duke i këshilluar vazhdimisht njerëzit në xhami dhe duke u thënë: mësoni dijen para se të largohet dija nga mesi juaj, nga se largimi i dijes vjen si rezultat i vdekjes së ulemave dhe dietarëve. Dietarit dhe i shkolluari e kanë shpërblimin e një llojit. Një transmetim tjetër thot Abu Darda: o banor të Shamit, Damaskut, ju jeni vëllezër në fe, komshin, përkrahas të një qetit kundër armikut, po pse po shikoj që dietarët tuaj po ikin nga mesi juaj dhe të padrejturit nuk e marrin mundimin që të mësojnë dije nga ta. Mësoni dhe u mësoni të tjerëve dijen, përcjellni këtë dije që keni mësuar, nga se dietari dhe i shkolluari kanë shpërblimin e njësojt. Pas tyre tek njerëzit nuk ka më asnjë të mirë nëse nga mesi i tyre pra largohen dietarët. Për arsye ka thënë Imam Shafiu që nëse në një mes, në një vend nuk ka dietar, preferohet njeriu që të largohet nga ai vend, nga se nuk ka kushtu a tërhesh njerëzve pra vërejtjen nga mëkatet, nuk ka kushtu a servoj njerëzve pra kërkimin e dijes. Andaj me largimin e dietarëve, njerëzve të dijes, largohet edhe bereqeti nga mesi i atij vendit, dhe se shejtani pastaj e ka ndikimin më të madh tek ata kur largohen dietarët. Abdullah ibn Mas'udi ka thënë: e keni për detyrë që të merrni dije përpara se të largohet ajo dije nga mesi juaj. Dhe largimi i dijes bëhet nëpërmjet vdekjes së përcjellësve të saj, këtë rast njerëzve të dijes, ulemave. Hasan al-Basri rahimullah ka thënë: vdekja e dietarit krijon pra një plagë në Islam dhe askush nuk mund ta mbuloj atë plagë përposni se Allahu Azza wa Jall pra sjell dietar të tjerë. Dhe normalisht që humbja e një dietarit, vdekja e tij është humbje e madhe për besimtarët dhe është një plagë e cila nuk shërohet përpos nëse vjen një dietar tjetër me dije, edhe një njeri me dije. Për arsye njerëzit kur largohen, pra kur u largohet atyre njeri dijes, pastaj nuk kanë ka të drejtohen, por e drejtojnë gishtin ka personi i cili ndoshta s'ka fare lidhje me dije, s'ka lidhje me Islam, s'ka lidhje me dije fetare, por jep fetva për ta marrë pra prioritetin e të parë të vendit, edhe le që e shqon veten e humner, pa i dërgon në humner edhe të tjere që kërkojmë fetva prej tij. Hafidh ibn Rajab rahimullah kur ka folur rreth kësaj çështje ka thënë: thot shumë prej kësaj çështje, shumë prej bashkohësve janë maxhepsur. Dhe ata mendojnë se ata që flasin shumë dhe debatojnë çështjet e fesë janë më të dishëm se sa të tjerët.
Dhe kjo është një ignorancë e plotë se nuk quhet dije kur njeriu ka shumë fjalë, është orator. Dija është një dritë, nuri që hidhet në zemrën e njeriu, nëpërmjet të cilës njeriu kupton të vërtetën dhe e dallon pra të vërtetën nga e shtrembërta. Andaj nxënësit e rinj, të rinj tanë e kanë për detyrë kërkimin e dijes, për kushtimin ndaj dijes, të pajisen me dije të shumtë, dije e cila pra na vjen nga Kurani edhe Sunetin, dhe të lusin Allahun azza që Allahu t'i begatoj me dije të këndshme, edhe me sinqeritet, të madhrojnë Allahun azza wa jall, pra duke e adhuruar atë me dije. Nga se një poet ka thënë, nëse dietarët do ta runin dijen, ajo do t'i runte ata. Nëse do ta madhronin dijen e shpirtat e tyre, do të madhroheshin. Por ata e kanë përbuzur dijen, për këtë arsye janë përbuzur dhe e kanë përlijur jetën e tyre me gjëra lakmitare, derisa janë ngrysur pra në fytyra dhe nuk u kanë mbetur atyre aspekt, karakter dhe fytyrë me qenë prej nxënësve të dijes edhe me qenë prej kërkuesve të dijes. Disa dobi nga ky hadith madhështor i pejgamberit alayhis salam, që është hadith paksa i frikshëm, nga se njerëzit dallojnë nga shtazët dhe kafshët me dije adhurohet Allahu azza wa jall dhe me dije i nështrohet njeri Zotit xhallahu ala. Prej dobive është dietarët e sinqert janë ndriçuesit e errësirës dhe udhëzuesit e njeriut. Ata ndërtojnë popuj dhe ripërtrin vendëshmëritë e njerëzve. Vdekja e dietarëve është një humbje edhe një fatkeqësi shumë e madhe për besimtarët edhe për njerëzit në përgjithësi. Por ata këtë çështje nuk e kuptojnë derisa të vdesin dietarët, por kur janë gjallë ata nuk u adin vlerën atyre dhe nuk i çmojnë ata sa duhet. Dobia e tretë, motivimi i pejgamberit alayhis salam për kërkimin e dijes fetare përpara largimit së dijes me vdekjen e dietarëve. Dhe kjo gjë nuk e përjashton edhe kërkimin e dijeve shkencore që njerëzit kanë dobi dhe përfitime nga ajo dije. Kujdesi që duhet pasur nga dhënia e fetvave dhe përgjigjeve pa kuni fare dije. Dhe kjo çështje shumë pak njerëzit e kanë në vigjilent. Sa prej imamëve janë pyetur mbi 40 pyetje, 2 prej tyre vetëm janë përgjigjur, të tjetrat nuk janë përgjigjur, jo që nuk u kanë ditur, por nga frika që mos po bëhen përgjigjet e tyre shkak dhe sebeb që ai popull apo filonet të devijoj. Allah i na ruaj, kurse ne për fat të keq e marrim shumë lehtë çështjen e përgjigjeve fetvave, edhe nuk ngurojmë fare për të dhënë përgjigje edhe fetva. Sidomos duhet të kemi kujdes në çështjet e fetare, çështjet që kanë të bëjnë me fenë e Allahut azza wa jall. Për atë arsye kanë thënë njerëzit, pra ose fjalë popullit, që një hoxh i mangt, pra pa dije që e fetva, mundet me qit njeriu nga imani besimi, edhe një mjek i mangt pa dije mundet me u bë shkak dhe sebeb që me mbyt dyken me ndonjë dozë apo me një terapi të gabuar nga dija e tij e mangt dhe e cekt. Prej shenjave të ditës së Kiametit pra është ngritja e dijes dhe përhapja e ignorancës në çështjet e fesë, pra ngritet dija dhe Allahu azza wa jall e merr këtë dije përmes vdekjes së dietarëve dhe ulemave. Dobia e fundit, rreziku i kokave të ignorantëve, se sa e rrezikshme është njeriu ta ketë në shoqërinë e tij një ignorant i cili pretendon se është njeri dijes, i shkencës, i fesë, mirë po ai realisht është larg kësaj, edhe pse shfaqet si njeri i dijshëm, edhe pse shfaqet që është i madh për ummetin islam, mirë po ai është larg asaj që ai pretendon dhe as pak nuk është në realitet ajo dije pra që ai pretendon se e ka në kokën e tij. Allah i na ruaj. Andaj kanë mundet me qenë si sprovë për njerëzit dënim që Allahu na merr ulemaja, për shkak se nuk hezitojmë të flasim nga njerë për ta, edhe pse ata nuk janë njerëz pa tmeta, nga njerë nuk u adin vlerën e tyre, e si pasoj e këtyre çështjeve Allahu na sprovon me vdekjen e tyre, duke i mëshiruar ata me vdekje, kurse duke na sprovuar dhe dënuar neve me largimin nga mesi jon. Pra me neve është hadithi i Abdullah ibn Amr ibn Asit, që ka shumë Buhariu dhe Muslimi në sahihin e tyre, se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an." Pra Allahu nuk e largon detyrinë pra nga mesi njerëzve në mënyrë të mënjëhershme, walakin Allaha yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allahu e largon dijen nga mesi njerëzve me largimin e dietarëve apo vdekjen e tyre. Hatta la yabqa aliman, derisa nuk mbetet asnjë dietar në fytyrë të tokës, dhe njerëzit marrin pra
për dietar, për pristaj të tyre në fe, në dije, në shkencë, pra ruusen juhala, marrin njerëzit ignorant, njerëzit gjahila, të cilët s'kan as pak dije, të cilët vetëm kanë lafazania, po janë lafazan, edhe duken dhe shiten si njerëz dijes, edhe pse shumë larg janë njerëz dijes. Për fat të keq kemi shumë sot në kohën e sot, e Zoti na rujt, edhe thot kur të pyeten ata japin fetva, japin gjevab dhe përgjigje pa kuni far dije dhe s'kan lidhje me fetvan, në fjalë Allahi na rujt. Dhe thot ata me fetvan e tyre e kanë hum vetveten, do të marrin llogari për Allahut Azza wa Jall, edhe po ashtu me këtë fetva do të bën shkak dhe sebeb që t'i çojnë njerëzit rreth devijimit edhe humbjes. Allahu na ruaj që mos jemi për tyre. Allahu na ruaj nga qëllimet edhe synimet e tilla të njerëzve të qenjtë, të cilët nuk kanë as pak frikë Allahun Azza wa Jall dhe se marrin këtë guxim me dhon fetva edhe me me ul kryet sobës, me dhon xhavab për çështjet e fesë, edhe pse çështjet e fesë shumë janë madhore dhe duhet me pas kujdes njeriu mos me fol pra pa dije, edhe mos me fol ku nuk i ka hije me fol. Allahu na mundsof me adit vlerën njerëzve dijes. Allahu na mundsof me i çmu njerëz të dijes edhe me i ngu ata, e jo me ngu njerëzit e epshit edhe ignorantët dhe xahilet. Allahu na mundsof pra me qëndru me njerëz dijes edhe me apo hajrin dijes e tyre edhe kur janë gjallë prej fjalëve tyre, por edhe kur të desën nga librat dhe ligjëratat e tyre. Zoti i shtof njerëzit e dijes edhe i paksoft njerëzit e ignorancës. Ai e di më së miri. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.